هي جنة طاب وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Allah në falendroj nga i fali dhe ndim, kërkoj dëshmoj se nuk i takon adhurim as kujt më drejt përveç Allahut, dhe se Muhamedi është në dërguar i tij, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Me lenin Allahut sonte do të flasim pjesën e dytë për sa i përket etikës së të folurit. Ku sonte me lenin Allahut do të vazhdojmë që të flasim rreth etikave që ndalidhen me të folurit e njerëzit. Në ligjëratën e kaluar unë i ceka disa nga ato etika duke përfshirë gibetin ose përguimin, barqen e fjalëve, edhe duke i cek disa të thot nga ato që ndalidhen me të folurit, edhe ceka se rëndësia e të folurit është shumë e madhe. Besimtari duhet që të ketë kujdes për gjuhën e tij, edhe të përkujdeset që ta ruajë atë. Për të më mirë është heqja se sa që të fole keq, edhe s'ka fare dyshim që ai që flet mirë, ai do thot ai e mirë është më mirë se sa heqja e tij. Vazhdojmë me lenin Allahut që të flasim për etikën e radhës. Si etika e radhës është se ndalohet që njeriu të shon ose të jetë gojë ndytur. Qëllimi është do të thotë që besimtari duhet që të jetë i vetëdijshëm në ceka dhe ligjëratën e kaluar. Do thotë që përsa i përket gjuhës duhet që ta ruajë atë maksimum. Me shoh dikën ose me lëndu dikën me gjuhën tënde është çështje jo e vogël. Kjo aludon moralin tënd, sjelljen tënde dhe do thotë aludon natë se nuk e kupton mirë rëndësinë e gjuhës. Tek ne ndoshta për mos me shoh llogaritë është diçka jo moson do thotë jo me mend, por atë aspekt do thotë nuk përputhet me shoqërinë, se te ne gati çdo njeri shon. Ai i cili nuk shon ose i thon që është i çmendur ose thon diçka që nuk është në rregull me ta. Do thotë që te na për me shoh është diçka e mirë, edhe është diçka prej burrnisë. Madje ka dhe burra të cilët i mësojnë edhe fëmijët e tyre, fjalët e para që i mësojnë me shah, edhe kur shon bile mëgzohet. Edhe thotë që fëmia është bë burr. Kjo është përmetar keq. Pejgamberi Allahut azza wa jall ka qenë njeri i cili gjuha e tij ka qenë e pastër, ka qenë larg sharjes, larg ofendimit, larg mallkimit. Do thotë në vazhdimsi ka qenë njeri i cili ka përmend Allahun. Dhe kur ka fol mirë. Dhe ka qenë njeri i cili i ka mësu sahabët që janë tillë. Prandaj edhe urdhat që kanë dhënë hadithet e pejgamberit Allahut kanë dhënë tillë. Ti largojmë mallkimit, ti largojmë do thotë sharjes, ofendimit, çdo gjë që e lëndon muslimanin. Lëndimi nuk mund të jetë vetëm se me dorë, por mund të jetë edhe me gjuhë. E lëndimi i gjuhës ndoshta mund të jetë ndonjëherë edhe më i rëndë se sa lëndimi i cili është lëndim do thotë fizik, i cili bëhet me dorë. Prandaj pejgamberi Allahut azza wa jall thotë leysa al-mu'minu bit-ta'an, thotë se muslimani nuk është ai i cili lëndon do thotë të tjerët me gjuhën e tij. Wala la'an, edhe muslimani nuk mallkon. Dhe thotë pejgamberi Allahut, dhe poshtu muslimani nuk shan, edhe nuk është gojndyr. Do thotë që pejgamberi Allahut me këtë na bëri me dije që muslimani nuk i lëndon të tjerët me gjuhën e tij. Edhe është i kujdesur për sa i përket lëndimit të tjerëve me gjuhë. Ai mund të jetë forma ndryshme, me sharje, me ofendime, me nënshmime, mund të jetë do thotë me fjalë, ndoshta janë fjalë tamam, nuk janë sharje, nuk janë ofendim, por mund të jetë një fjalë që ja prek zemrën besimtarit edhe kështu do të ta lëndojë zemrën e tij. E besimtari nuk është i tillë. Ai vazhdimsi mundohet që muslimanin ta gëzojë dhe ta lumturojë dhe në zemrën e tij të futë gëzim dhe mos ta nënshmojë asesi. Dhe poshtu muslimani nuk mallkon, kjo është shumë e rëndësishme. Muslimani nuk e mallkon muslimanin, për arsye se mallkimi nuk është cilësi e besimtarit. Nuk është cilësi që e kërkon Islami, përkundrazi. Ne jemi vëllezër musliman, edhe muslimani me muslimanin duhet që të jenë sikurse, do thotë bashkë, sikurse tullat që bashkojnë njëra tjetrën edhe e formojnë një ndërtesë. E do thotë në këtë rast pejgamberi Allahut e ndaloi tha, muslimani nuk është prej cilësive të muslimanit që të shon ose që ta lëndojë të tjetrin me fjalë, veç që të mallkon dhe thotë mos shaje ose mos qet do thotë ngoj ndyr. Për sa i përket ngoj ndyr, ka mundësi kjo të përfshihet me një aspekt sharja, edhe ajo që ndalidhet me të, ka ardhur një hadith pejgamberit Allahut azza wa jall që e transmeton Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu, ku thotë që pejgamberi Allahut azza wa jall thotë nuk ka qenë sharës, edhe nuk ka qenë gojë ndyr. Do thotë që pejgamberi Allahut nuk ka shar, dhe pejgamberi Allahut nuk ka fol fjalë të fllihura. Ka qenë me moral të lartë, prandaj thonë që pejgamberi Allahut ka thonë
se më të mirët ndër ju janë ata që e kanë moralin më të mirë. E moralin e mirë nuk mund që të përfshihet sharja, edhe me qenë gojndyrë, s'ka mundësi. Patjetër duhesh me qenë njëri i cili e ruan gjuhën tënde, edhe e ruan do thotë ta pastrosh atë gjuhën tënde. Shikoni, pastrimi i gjuhës nuk ka mundësi nëse tan ditën ti mirësh me fjalë të kota. S'ka mundësi më ardhi te ajo. Pastrimi i gjuhës bëhet me dhikr, bëhet me Kur'an. Se sa më shumë lexon Kur'an, sa më shumë ban dhikr, ajo pastrohet. Kur pastrohet, atëherë vjen turp për me shah. Gjuha jote nuk e don, zemra e urren. Mirë po kur një gjuhë mësohet edhe nuk e përmend Allahun, e atëherë ka më me përmendje dikujt tjetër. E atëherë normalisht që fliqet edhe gjuha, edhe pastaj sharja bëhet normal, adet, tabiati i dikujt. Prandaj e keni po ndonjëri shon s'dole tan ditën tan natën, edhe ka normal. Ja sepse fare nuk mërzitet do thotë prek nder ose cenon diku nderin ose dikën do thotë e zemron pavarësisht nuk i intereson fare një gjë. Kjo nuk është prej çelësive do thotë besimtar. Pejgamberi Allah nuk ka qenë i tillë. Do thotë që kjo me qenë gojndyr ka mundësi do thotë me art me një aspekt të sharja, me një aspekt tjetër ka mundësi me art të kalimi i fjalimit ose të kalimi i përgjigjes, siç ka në rastin e Aishës radhiyallahu anha. Ku cekat që tek pejgamberi Allahut azza xhel erdhën do të shifut. Edhe pejgamberit Allahut i than Esamu alejk, i than vdekja qoftë mbi ty. Kë para mendoj pejgamberi Allahut me dorë ndokush edhe me thon vdekja qoftë mbi ty. Edhe pejgamberi Allahut tha wa aleikum, edhe qoftë mbi ju. Pasi që mbi mua, qoftë edhe mbi ju. E Aisha kur e dëgjoi nuk pati mundësi me pasavër durim këtë aspekt. Edhe u zemru tepër, edhe i tha Aisha radhiyallahu anha tha po qoftë tha vdekja mbi ju edhe e meta qoftë mbi ju, me transmetim qoftë vdekja mallkimi qoftë mbi ju. Do thotë Aisha u zemru, edhe ja kthei ashpër. Pejgamberi Allahut kur e pa ashtu e qortoi me një aspekt do thotë i tha Aishës radhiyallahu anha, i tha o Aisha tha mos u bën gojndyr. I tha ja Rasulullah, po a e dëgjova se çfarë than këta? Me thon ty pejgamberi Allahut me thon ashtu, tha pejgamberi Allahut, po un nuk ka ktheva atyre ashtu siç than ata. Dhe ju thash atyre wa aleikum, kaç. Jo mu zemru, jo mu irritu, jo mi shoh, mi ofendu, qoftë vdekja mbi ty, qoftë edhe mbi ju, kaç. U kry. E do thotë që pejgamberi Allahut i ndaloi Aishës radhiyallahu anha, ndaloi do thotë që mos ngutet. Sepse nga njëra jo zemrimi ka mundësi që njeriu mos ta kontrollojë veten e tij, edhe të foli diçka që nuk është e ishme. Mirë, po në përgjithësi duhet që të përmbahet veçja edhe mos të kalojmë kufijt e gjuhës. Ai i cili mallkon nuk ka mundësi që të jetë shok i ndokujt. Edhe ai i cili mallkon shumë do të jetë i privuar prej shefatit ditës së Kiametit, edhe dëshmisë ditës Kiametit. Edhe ai i cili mallkon, nëse mallkimi i tij është mbi diçka që në të cilën nuk meritohet ai gjë, mallkimi i tij do t'i kthehet atij. Për gjitha këto ka hadithe pejgamberit Allahut azza xhel. E para ajo që e ceka, pejgamberi Allahut thotë la yanbaghi li sadiqin an yakuna la'anan, thotë se nuk i takon një shoku që qet mallkues. Do thotë që një shok që e ke ti nuk i takon atij që qet mallkues. Nëse shoku është mallkues, mos e merr për shok. Këshilloj, se vepra jote nuk është tamam, nuk është mirë. Duhet që të përmirësohet. E nëse ai është i tillë, atëherë largo prej tij. Për arsye se mallkimi, ai nesër ka me të mallkuar edhe ty. Nëse qerti mallkon, e nesër edhe ty të mallkon. E kur të mallkojë ty, atëherë është problem. E dyta, pejgamberi Allahut thotë, me një ditë që e cek Ebu Derda, thotë që e kam dëgjuar pejgamberin Allahut, se ata që mallkojnë ditën e Kiametit nuk do të jenë as dëshmitar, po nuk do të jenë as ndërmjetësues ditën e Kiametit. Do thotë që ata dy ose ai i cili mallkon privohet prej dy mirësive. E para dëshmia, edhe e dyta ndërmjetësimi. E këto dyja me të privu a shumë e rëndë. Ne gjithë kemi nevojë. Do thotë që ai i cili mallkon shumë edhe ka prej tabiatit që të mallkon i merrin këto dy të mira. E këto dy të mira janë shumë me vlerë ditën e Kiametit. Zakonisht tek ne burrat nuk mallkojnë, më shumë mallkojnë gratë. Edhe mallkimi i tyre zakonisht është për kot. Mallkimi i tyre për fëmijët është i kot, sepse duaja e nënës edhe babës pranohet. Ka mundësi një luqe e saj pranohet edhe shkoj fëmia. E pat, pastaj mos u ankom mos jaj. E do thotë që nëse ndonjëri të zemron të irriton, më thuaj Allahu të uzoft, Allahu të përmirësoft, edhe s'ka nevojë pse më prek dukush më thon po jam i ulzum. Uzimi shtohet edhe paksohet, nuk ka nevojë ti më thon që unë pse po thon ti Allahu të uzoft, ti që je i keq. Jo. Mos e kuçum, kjo është luqe, thuaj amin. Ne këtë kemi nevojë për uzim. Asnjëri nuk ka perfekt, edhe elhamdulillah këtë
Këtë do thot e dimi çfarë do thot udhëzimi. E në kësaj raste kur ndonjëri thot ban do për ti mirë, ama mi më thon Allahu të udhëzoft, ama mi më mallku. Allahu të shkatrovt. Cilla është më e mirë? Më mirë është thot Allahu të udhëzoft. Është luçi. Edhe e treta që e ceka do thot një njeri si që transmeton Ibn Abbasi e shajti erën, frymën. Edhe pejgamberi Allahut i tha mos e shajt frymën sepse fryma është e urdhëruar. Fryma është krijesë e Allahut, Allah e ka kriju. Ajo herën si ndëshkim për popullin zullumqtar ose për mëkatarët, ose mund që të vijë si rahmet, si mëshirë. Vjen si mëshirë, lloj freskije, lloj do thotë qetësie, edhe muslimanin e freskon, edhe e kënaq. Do thotë ajo është krijesë e Allahut, i respekton urdhat e Allahut. Çfarë urdhë i jep Allahu, ajo ashtu vepron. Prandaj tha pejgamberi Allahut, mos e shoj erën, sepse era është krijesë e cila i merr urdhat prej anës së Allahut azza xhel. Dhe thot pejgamberi Allahut, kush me mallkon diçka dhe mallkimin që e bën ti nuk është meritor për atë cilën ti e mallkon, mallkimi i tij kthehet atij. Nëse ti e ke mallkuar një gjë, edhe atë cilën ti e ke mallkuar nuk është meritor që të mallkohet, mallkimi do të kthehet ty. Kjo është një paralajmërim prej anës pejgamberit Allahut për mua për ty. Do thotë që kujdes kur mallkoni. Dietarët e sekin edhe thonë që përcilësisë muslimanit nuk është mallkimi. Kur besimtari mallkon, do thotë që besimtari dëshiron që të i largohet mëshira Allahut prej vllavit musliman. Ti kur ban mallkim, kur e mallkon dikën, çfarë thu? A lutesh për ta me thonë o Zot mëshiroj, o Zot falje, o Zot udhëzoj? Jo. Ti thu Allahu të shkatërroft, Allahu ta marr mirësinë, e Allahu kështu dhe kështu, ti do thotë lutesh që Allahu mos ta mëshirojë atë njerëz. E që të largohet mëshira prej muslimanit nuk është se si e muslimani që të lutet një gjë e tillë. Ne unë se kam marrë, ne jemi sikur se tullat do thotë që e bashkojnë njëra tjetrën me qëllim që ta bashkojmë njëri tjetrin. Edhe ne bashkëpunojmë bamirësi dhe devotshmëri, jo gjuna edhe do thotë edhe narmësi. Muslimani duhet që të mençur. Shikoni ndukush praktikant do shën normal. Ama ne duhet që të rritemi. S'ka mundësi me qenë 15 vjet i udhëzum, i kapën për fe dhe ende do thotë shon. Është pak absurd. Jedosh do thotë ai në fillim ka më do thotë prej xhehetit. Edhe në kohën e pejgamberit Allahut janë betuar latin edhe në uzën, janë zotra i kanë pas. Mirë po shpagimi asoj cila ka qenë me thon fjalën la ilaha illallah. Do thotë ajo që e ka cek e ka shpagujt me fjalën la ilaha illallah. Ti mësoj gjuma ti ta shpreh shahadetin. Jo mu betun dikan tjetër jashtë Allahut azza xhel. Edhe ti nëse ka qenë traditë jo që musha në ato momente ban dhikr. E she ban istighfar. Përmend Allahun, thuaj subhanallah, alhamdulillah, Allahu ekber, lezo Kur'an. Mësoj do thotë që ta pastroj gjuhën tënde. Mos mbese do thotë ajo pjesë e xhehetit tek veçja e jote. E do thotë që njeriu i cili mallkon mundohet që t'ia largojë mëshirën, do thotë vllavit vet prej anës Allahut azza xhel. Prandaj thotë pejgamberi Allahut, thotë la'nul mu'mini ke qatlihi, thotë mallkimi i muslimanit është sikur se vrasja e tij. Para mendoj tash mallkimi i muslimanit është njëjtë sikur se vrasja e tij. Ai i cili e vret e privon nga mirësitë e dunjos, do thotë e ka vë, a shkapu do thotë prej mirësive të dunjos. Kurse ai i cili e mallkon mundohet që të largojë mirësitë e ahiretit. Ajo e cila është më e rënda dhe një nga mëkatet më të mëdha, gjunat më të mëdha, është që transmeton Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu, ku do thotë që pejgamberi Allahu ka thënë që mëkati më i madh, një ndër mëkatet më të mëdha, është ato që ta mallkoje njeriu prindërit e vet. Ti mallkoj prindërit e tij. E si ka mundësi që njeriu ti mallkoj prindërit e tij? Shumë lehtë. E i thanë ja Rasulullah, si ka mundësi që njeriu ta mallkoj babën e vet, nënën e vet? A e mallkon ndonjëri? I çmendur, po, pa fe po, pa moral po, mirë po me fe, me moral jo. E i tha pejgamberi Allahut azza wa jalla, njeriu e merr e shon babën e dikujt tjetër, edhe ai kthehet ta shon babën edhe ta shon nënën. Kur ti ja shon dikujt babën edhe nënën, edhe ai ta kthen e ta shon babën edhe nënën, ti do thotë që këtu e ke shoh nënën edhe babën tan. Ti e ke nënçmuar këtë rast nënën edhe babën tan. Do thotë që ajo e sharja jote, mallkimi jote që e bën ti çetrit, ta kthen njëjtë, do thotë që ti në këtë rast nuk i ke respektu prindrit e tu. Ka mos respekt i prindit në aspektin e moralit, në aspektin se e ke leju veten që çetri ta shajë për shkak se ti ja ke shati babën e nënën. Me një transmetim tjetër thotë pejgamberi Allahut, thotë për mëkateve të mëdha thotë sharja e ndokujt prindërve të vet. I thanë ja Rasul, si ka mundsi që njeriu ta shajë prindin e vet? Si ka mundsi? E para ishte mallkimi, do ta shajë. Si ka mundsi? Thotë pejgamberi Allahut, thotë e shon babën e ndokujt, ai ta shon babën. E shon nënën e ndokujt, ai ta shon nënën. Muslimani një herë kur e dëgjon këtë hadith, nuk ka nevojë më shoj dikujt nënën e babën. Ne shpesh e shohim nënën e babën e ndoshta prek mi nder,
ama do të thotë që çdo gjë kthehet. Kjo është mos respekt i prindërve tu, mos respekt i vetes sande. Prandaj do të thotë ndalesa ka e tjera. Etika e radhës është a shumë e vlerë që njeriu ta braktisë debatin edhe polemikën qoftë edhe nëse është në vërtetë. Nganjëherë ne himi në debat. Debatet e tona zakonisht janë për çështje dytësore, nuk janë për çështje elementare, në përgjithësi. Mirë po, ai debati i te kalon kufit. Fillon që njeriu të nxehet edhe pëlqet. Ndonjëri s'ka mundësi që të bëjë durim. Edhe në debate pëlqet, mirë po ajo nuk është e hijshme, nuk është e mirë. Njeriu kur nëse qëllimi, synimi është tamam, është i drejtë, është i sinqert, edhe qëllimi është të arrijë deri tek e vërteta, atëherë me lenin Allahut, nëse janë sinqert, Allahu ka për mirë dhe bereqet. Mirë po nëse synimi është të paraqesit ndonjëri prej nesh, të paraqesit dijen ose ta e kam mësuar një meselë, dhe të kallëzoj që unë e kam mësuar këtë meselë dhe polemizon me dikën, kjo është pak e rrezikshme. Për arsye se niyeti nuk është i mirë. Allah Azza wa Jall çdo herë ta nxjerrë që e ke brenda. Ndoshta në debat mundesh me shumë, mirë po paraqitet sjellja jote, morali jote, shumë gjëra paraqiten aty. Prandaj pejgamberi Allahu Azza wa Jall e ndali parandaloi një gjë të tillë. Tha kështu. Pejgamberi Allahu ta unë them garantues në xhenetin e poshtëm ose një shtëpia garantoj në xhenetin e poshtëm atij i cili e le debatin qoftë edhe në drejt. Nëse ti je në drejt edhe po debaton, edhe shef që nuk ka tamam, mirë po mos te kalon kufit, mos prishën zemrat, edhe pse je në drejt ani, jo që shiko, ti mundesh mos u pajtu me mendimin tjetër. Ti e di që je në drejt, je në vërtet. Ti e shef që është gabim, le. Qetësoj, larguj, më mirë. Nëse e braktis një gjë të tillë, thotë pejgamberi Allahut, unë ja garantoj një shtëpi në xhenetin e vogël atij njeriu i cili e braktis debatin, qoftë edhe në drejt. Dhe unë ja garantoj një shtëpi në xhenetin e mesëm atij i cili e braktis gënjeshtrën, qoftë ajo edhe duke u tall. Dhe unë ja garantoj një shtëpi në xhenetin më të lartë për atë i cili përmirëson moralin e tij. E para, lënia polemike, se dyta gënjeshtra, e treta moralin tërësi. Kush i përmirëson, me lenin Allahut i ka këto garanca prej anës pejgamberit Allahut Azza wa Jall. Etika e radhës është që ndalohet me i nxit qerë që të qeshin ose me i bë qerë që të qeshin, qoftë do thotë ose me i bë qerë që të qeshin duke gënjë. Fol, mirë po ato janë gënjesh, janë rrena. Nuk janë ndodhur me të vërtetë, ndodhi raste i shpik vet, i formon vet, i krijon vet, i shkruan vet, i bën gjitha ato për çka? Njerëzit për me nxit, për me uqesh. E thot pejgamberi Allah për njerëzit e tillë, që njerëzit kur tu bën me një mezhles edhe i nxit për me uqesh, me gjëra që nuk janë të vërteta. Jo kjo që ndalohet tallja nisam nuk ndalohet. As shakat tallja lejohet. Mirë po siç ka thënë pejgamberi Allahut, edhe unë bëj shaka. Mirë po e flas të vërtetën atëherë. E pejgamberi Allah thot mirë për atë i cili ju flet njerëzve me gënjeshtra me qëllim që ti nxisë që qeshin ata. Mirë për ata, mirë për ata. E do thotë që pejgamberi Allah për këta ka thonë mirë për ata, se ndëshkimi i tyre do të jetë shumë i rëndë. Ndëshkimi i tyre shumë i madh. Dhe gënjeshtrën që e bëjnë është shumë e madhe. Trillime ndryshme, e kjo nuk duhet që të ndodhë muslimani. Duhet që të largohet një gjë e tillë. Edhe nëse flet diçka duhet që të fole, qoftë edhe në tallje, duhet që ta cekë do thotë ajo që ka ndodhur realisht. Etika e radhës është kur ndonjëri flet me vllahun e tij diçka, pastaj kthehet majtën ose gjallën, kjo është amanet. Çfarë do të thotë kjo është amanet? Pejgamberi Allahut me një ditë thotë, nëse ndonjëri ju flet një burr ose një njeri flet me tjetrin, edhe pastaj lakohet gjatë ose në tmajt, pejgamberi Allahut thotë lakohet, thotë kjo është amanet. Çfarë do thotë koment ulemat thonë? Që pejgamberi Allahut Azza wa Jall ka thënë, dhe ka thonë, nëse ndonjëri i flet tjetrit, dhe në atë moment kur i flet lakohet majtë edhe ngjall. Ju dini mirë se kur ndonjëri i flet, qëllimi është ta shohë a ka dikush që dëgjon ajo. Dhe ja bën me dije që kjo unë që po ta ceki është amanet, mos e shpalosje gjë të tillë. E pejgamberi Allahut thotë, nëse ndonjëri vepron kështu, kjo është amanet, u kry kjo punë. Mos fol për atë. Do thotë që unë të kam tregu, mos e parap dhe fshehe atë gjë që të kam tregu. E do thotë nëse ndonjëri ta bën një gjë të tillë, edhe e shërti që ai po do që ti ta dish këtë dhe mos ta shpalosish, atëherë duhet që mos ta shpalosësh një gjë të tillë, sepse kjo është amanet. Prandaj pejgamberi Allah thotë, nëse ndonjëri flet dhe lakohet, e tash lakimi mund që të gjatë ose mund që të majt. Mirë po ti e shef se ai nuk dëshiron qetë për me ditë, atëherë le të mbetet amanet. Le të mbetet amanet sepse ai ta ka cek një gjë e cila dëshiron që të mbetet do thotë e fshehtë. Në të folur i jepet përparësi gjithmonë më të madhit.
Kjo ka qenë tradita jonë përpara, tash kanë ndryshuar çështjet. Tash zakonisht nuk intereson kush fol ose kush kujt i fol, më i vogël më. Mundon apo i vogël do të merr fjalimin edhe flet. Çdoqoftë, ajo që Islami na mëson është që kur ka fjalim ose kur është një grup, preferohet që me fol më i madh. Përcillet me një rast ku Abdullah ibn Sahal edhe Muhisa ibn Mas'ud kanë shkuar në Khaybar, edhe pastaj janë nda kur kanë ardhur te hurmat, te palmat, edhe në ato momente vritet Abdullah ibn Sahal. Edhe atëre pastaj shkon Abdurrahman ibn Sahal, edhe shkon Huwaisa dhe Muhisa shkojnë tek pejgamberi Allahut azza wa jall. Edhe ai i cili fillon që të fole është Abdurrahman ibn Sahal. Edhe kur fillon me fol, atëri thot pejgamberi Allahut, le të fole ai i cili është më i madh. Do thot le të mi dhon përparësia ti më të madhit. Ai le të fole. E kësaj raste i jepet përparësi më të madhit. Po ashtu kemi edhe dëshmi tjetër prej sunetit e kemi rastin Abdullah ibn Umerit kur ka qenë me një mezhlis me sahabët. Në atë moment ka qenë Abu Bekri, ka qenë Omeri, kanë qenë sahabë. Dhe i ka pyet pejgamberi Allahut azza wa jall, ka thonë, kush më tregon për jush për një pemë e cila i përngjason muslimanit. Shembulli i saj është sigurisht si shembulli i muslimanit. Thot ajo jep frutin e saj, e jep çdo kohë, edhe fletat e saj nuk i bien prej saj. Kush është ajo pemë? Kush është? Hurma. Sahabët mendojnë, asnjëri s'flet. Abdullah ibn Omeri thotë që merr një lloj frymëzimi që është hurma. Mirë po thonë merr turp me fol. Para arsye se ka qenë Abu Bekri, ka qenë Omeri, që si me fol unë më i vogël atë fëmijë. Edhe kanë dalë, edhe pejgamberi Allahut ka thonë që është hurma. Edhe pasi që kanë dalë i ka thonë Omerit, i ka thonë babam, ka thonë kur na veti neve pejgamberi Allahut azza wa jall kështu edhe kështu, ta dashna për me thonë, po merr tharan. E tha binem, pse nuk e thove, tha se ti me pas thonë, kishte qenë kjo më e dashur për mua se kjo dhe kjo. I tha babam, u merr turp, si me fol unë para te dhe para Abu Bekrit atë. Edhe thotë që i ka marrë, edhe më të mëdhej, edhe ka thonë më mirë ata le të flasim pse me fol unë, edhe e ka mbajtur thotë me veti, po sidoqoftë kjo është një për argumenteve që preferohet me fol, do thotë i madh, kur janë të mëdhej folin të mëdhej. Nëse i madhi jep përparësi, atëre fol. Nëse dëshiron për me fol, merr lejë. A ka mundësi me folën? Nëse japin lejë, atëre fol, do thotë nuk është problem me lejën e Allahut azza wa jall. Po ashtu prej asaj e cila preferohet në etikën e të folurit, është që mos ndërpritet muhabeti. Ne kemi tradit kur fole njëri do thotë vetë asnjëherë me fol. Kjo është tradita jona, apo? Kjo është tradita jona. Njëri fol, tjetri ndërhyn, smirët vesh kush ka fol. Kjo është problem se synimi i të folrit është do thotë që nëse njëri fol, më ndal me kuptu si shka të fol, për me dëgju krejt. E në këto raste nëse unë e flas, edhe tjetri ndërhyn, atëre pengon ata që kanë qenë ulur që të dëgjojnë atë çka e flas. Kjo padyshim se i pengon ata. Pejgamberi Allahut azza wa jall, siç e thekë Abu Huraira, thotë se kemi qenë me një pejgamberi Allahut ka qenë me një mezhlis, ka qenë duke fol popullit, edhe vjen një arabi. E arabi është njeri do thotë enda cakt që jetojnë apo shkretira. Ata do thotë njerëzit që zakonisht janë më të vrash për shkak ndes me deve shumë, dhe për shkak mos pasis njerëz atje shumë, pastaj në vazhdimsi janë me zall, do thotë kanë cilësi që i mani do thotë bën më të ashpër. Edhe vjen tek pejgamberi Allahut azza wa jall i thotë kur është kiameti. Pejgamberi Allahut ka qenë duke fol. Edhe pejgamberi Allahut nuk e ndërpret mohabetin. E thonë sahabët e dëgjoi po nuk i pëlqej ajo që e foli. Disa thonë pejgamberi Allahut nuk e dëgjoi se çfarë foli. Pejgamberi Allahut vazhdoi me fol. Nuk e ndërpreu mohabetin. Pasi që ndërpreu tha, ku është ai endasoku i cili erdhi. Edhe i thanë, do të ndodhë thotë kiameti, tha do të ndodhë kur do të hupe amaneti, tha pritet kiametin. E i tha një Rasulullah, kur do të hupe amaneti, ta kur njerëzit do t'i lajnë qertë, ose do t'u japin gjë, ose do t'i marrin përgjegjësi të cilat nuk janë të kualifikuar për një gjë të tillë. Atëherë do të hupet amaneti edhe do të ndodhë kiameti. Do thotë që kur njerëzit i marrin punë që nuk janë kualifikuar për atë punë, e atëherë pritet do thotë kiametin. Këto janë do thotë shenja të kiametit. Një punë të cilën ti e bën është amanet. Pavarësisht çfarë profesioni është. Kjo është amanet. Nëse ti nuk e njeh atë punë në profesion, s'ka mundësi ti me marr përgjegjësinë për me bëj barrën për atë punë. Shembull, tek ne e marrim barrën pavarësisht qoftë mësues, qoftë profesor, qoftë mjek, qoftë hoç, do thotë flet me një fushë që nuk e njeh. Edhe flet, pastaj kur flet, dëmja shumë më e madhe se sa do bie. E prandaj do thotë marrja e përgjegjësisë që nuk e i kualifikuar për një gjë është rrezikim.
Për këtë arsye mëson çdo gjë, kur nuk mundesh me bëni sa thonë nuk muj. Kur nuk e njeh punën thonë nuk e njoh. Thonë nuk jam i kualifikuar për një gjë, nuk muj me bë. Ti mundesh me pas thonë një uri sipërfaqësore, përgjithshme për atë, ama jo do thotë që ti je ekspert i saj. Mundesh me fol diçka, mirë po jo si ekspert i asaj fushë. E për këtë arsye do thotë njeriu duhet që me pas kujdes, se kjo është do thotë një prej shenjave të kiametit. Sidoqoftë do thotë pejgamberi Allahu ta zgjidh i dha përparësi atyre që kanë qenë ulur, sepse ata kanë pas hak, që do thotë ata dëgjojnë, jo ai cili ka tash të ndërpresën ta ndërpres mohabetin. Nuk është prej etikës, nuk është do thotë prej cilësive të mirë që njeriu do thotë që ndërpritet duke fol ashmirë me bosabër, nas probleme kemi në hadish kanë bark, apo s'ka mundësi me bosabër, mora ta çesë mohabetin, mora ta di se unë e di ose diçka. Dalë bën sabër pa. Ku ta kryej pastaj do thotë e cek edhe fol edhe ti. Etika e radhës është do thotë mos nguqja në të folurit. Edhe mos shpeshtimi i fjalëve. Kjo nuk ka qenë tradita e pejgamberit Allahut. Prej edukatës pejgamberit Allahut ka qenë me fol do thotë me zë pak më të ulët edhe me fol më ngadal, jo me fol shpejt. Shpejt për arsye se njerëzit nuk kuptojnë se çka fol. E thuhet për pejgamberin Allahut azza wa jalla siç e thek Aisha thotë që pejgamberi Allahut kur folte, nëse do kush dëshironte që t'ja numëroj fjalët e tij, kishte mundësi për m'ia numëroj ata. Pra mendoj do thotë sa fjalë ka fol. Nëse e merr edhe i numëron fjalë për fjalë, ke pas mundësi për me ditë se sa fjalë ka thënë pejgamberi Allahut azza wa jalla. Tu do të më transmetim që pejgamberi Allahut azza wa jalla kur ka fol, nuk ka qenë nga ata që ka fol shumë edhe pa u ndal. Kështu. Jo. Do thotë kur ka fol thuhet, ka fol me fjalë që mes tyre kalon hapësirë, derisa njeriu atë që e ka thënë e ka mbajtur mend. E ka mbajtur mend. Para më do të sa fjalë ka thënë pejgamberi Allahut azza wa jalla. Fjalë pas fjale. Fjalë pastaj pas i lloj pauze, pastaj fjalë. Jo kështu edhe në fund çka do kush është ndodh. As nuk merr vesh ti, as do thotë nuk kupton edhe në fund do thotë mbetet ashtu. E prej edukatës islame dhe prej traditës pejgamberit Allahut ka qenë mos nguqja edhe ka qenë mos folja e tepërt. Etika e radhës është do thotë mos ngritja e zërit gjatë të folurit. Muslimani preferohet që zërin ta ule mos që i vrash në fjalimin e tij. Pra arsye se kjo është mos respekt ndaj tjetrit. Nëse unë flas edhe ngriti zërin tem, atëherë kjo është mos respekt ndaj teje. E Allah subhanahu wa thotë waqdud min sautika inna ankara al-aswati li sawti al-hamir, thotë fol me zë të ult se zëri më i vrasht është zëri i gomarit. Do thotë që kur flet me Allahun ose me njerëzit, fol me zë të ult, mos fol me zë të nalt. Sepse s'ka nevojë do thotë që ndokush shikoni kur fol me Allahun azza wa jalla, folja me Allahun është te leximi i Kuranit, te namazit, te lutja. Kur lutesh me zot nalt, Allah azza wa jalla dëgjon, nuk ka nevojë që ti me arrit zonin tan. Edhe me njerëz kur fol, këtej dëgjojnë elhamdulillah. Nëse ndonjëri ka problem me dëgjim, ai ka thonë që kanë problem. Atëherë fol, ngritë zonin. Ama nëse nuk ka problem, unë dëgjoj, nuk ka nevojë për me ngrit zonin. E ajo ngritja e zonit tan aludon do thotë ose ti ke problem diçka me zon, ose do thotë ke problem me sjell, me moral. Ndoshta aludon edhe diçka tjetër, ka mundësi me aludon me një masi, ka mundësi me aludon vetë përqim, nuk e di çka. Po sidoqoftë do thotë ajo e cila duhet që muslimani ta dije, duhet që të respektojë qert. E respektimi i qertëve bëhet duke fol me ta qet. Nëse fol me ta qet, me lenë Allahut, atëherë e respekton. Nëse e ngrit zonin, ndoshta ka mundësi që njerëzit ta kuptojnë ndryshe dhe të mendojnë se me ta po sillesh me sjellje arrogante dhe me ndodh problem pastaj. Besoj që çdo njeri e di çfarë do thotë që të ngritet zëri dhe çfarë do thotë që të ulet zëri dhe Allahu na mëson dhe na nxit që zëri të ulet dhe kjo është prej etikës islame dhe prej traditës pejgamberit Allahut azza wa jalla. Edhe për fund disa nga fjalë që duhet që të largohen nga gjuhët tona. Ne shpesh i cekmi disa fjalë, mirë po themi si niyeti jonë është i mirë, edhe pse fjala ka mundësi që të bie në kundërshtim me fenë Allahut azza wa jalla. Ndoshta mund që të bie edhe në kufër. Mirë po do thotë njeriu nuk është i vetëdijshëm ose e bën me qëllim, thotë këtu nuk luan shumë rol, thotë niyeti do thotë zemra ime, në sens luan këtu rol niyeti, nuk është problem do thotë unë çka e them, në pyetja është zemra, unë çka e kam brenda. Mirë, po kjo nuk është ashtu për arsye se shumë gjëra mund do thotë që njeriu ta shkatrojnë ose ta nxjerrin prej fesë edhe do thotë të futet në xhenem edhe ai fare nuk është vetëdije. E para nga jo, që ta sjellë kjo është do thotë fjala e njeriu kur thotë për qert se u shkatruan ata. Është kalme një ditë pejgamberit Allahut azza wa jalla ku thotë idha qala ar-rajulu halaka an-nas, nëse njeri thotë njerëzit u shkatruan, pejgamberi Allahut thotë fa huwa ahlakuhum,
Pejgamberi Allahu thotë se ky është më i shkatruari në mesin e tyre. Disa thonë fe huwa ahlakahum. Ai i shkatroi gjithë ata. Komendi i kësaj çfarë do thotë? Nëse ndonjëri thotë për njerëzit se njerëzit janë shkatru, kjo do thotë që ai për veten e tij ka mendim të mirë. Unë jam i mirë, ata janë keq. Unë nuk kam të meta, ata kanë të meta. E marrja me të metat e tyre, pejgamberi Allahu thotë fe huwa ahlakuhum. Ky është më i shkatruari, për arsye se ky tu marr me ata edhe tu mendu që unë jam më i miri, atëra i rritet mendja, bëhet mendje madh, edhe mua që ty e veçan qejf. Edhe mendon që unë jam më i miri dhe i nënçmon gjithë ata qerë, edhe thotë se krejt u shkatrun. A nëse njerëzit tamam janë. Në realitet nuk janë shkatrum. Mundet me pas deformime, mundet me pas devime, po jo me qenë shkatrum gjithë. Ose sipas asaj, që e cekin fe huwa ahlakahum, ai i shkatroi, do thotë njerëzit nuk janë tillë. Mirë, po ky realisht i shkatroi gjithë ata. Kur tha se keq janë prish, a në sens njerëzit nuk janë tillë. Në sens njerëzve ka të mirë, ka të këqij. Në çdo shoqëri është ashtu. A nëse thonë dietar, qëllimi është do thotë për në aspektin e fesë për veten e tij dhe për çdo që janë dobësu, do thotë njerëzit kanë filluar që të largohen prej thelbit ose të largohen nga feja Allah dhe kanë filluar që të devijojnë, atëherë në këtë aspekt do thotë në këtë aspekt nuk ka problem, për arsye do thotë që ai pikëllohet, i vjen keq për realitetin e njerëzve, për veten e tij duke filluar, po edhe për çert. E nuk ka qëllimi do të me njëmallësi ose do të ndëshmimi i tyre. Po ashtu tjetra është betimi jo në Allahun azza wa jall. Betimi jo në Allahun azza wa jall është mëkat, edhe atë mëkat i madh. E do thotë që besimtari nuk duhet që të betohet në asnjë tjetër përveç se në Allahun azza wa jall. Do thotë nuk lejohet që të betohet në babën, në nënën, në vllavin, në pasurinë, në amanetin, në fisin, në kombin, pavarësisht kushdo që të jetë. Ndalohet betimi në dikë tjetër jashtë Allahut azza wa jall. Betimi në Allahun po, lejohet betimi në cilësitë e Allahut, lejohet betimi në Kur'anin. Pasha Kur'anin nuk ka problem. Pasha Allahun, pasha krenarin e Allahut. Ka një hadith pejgamberit Allahut azza wa jall siç e thekë Burera, për njeriu i cili do të mbetet mes xhenetit dhe xhenemit. Edhe ka për me thonë, o Zot, ma largo fytyrën time nga zjarmi i xhenemit, se pasha krenarin tënde nuk kërkoj më shumë jashtë kësaj. Mundet njeri mu betu pasha Zotin e qiejve, pasha Zotin e tokës, po, pasha Zotin e qafës, po, do thotë në këtë aspekt mundesh, pasha Zotin e qafës, pasha Zotin e tokës, pasha Zotin e qiejve, ose wallahi, billahi, tallahi. Këto janë 3 forma betimit. Lejohet. Wallahi, billahi, tallahi. Betosh në Allahun, betosh në Kur'anin. Në diçka tjetër nuk lejohet që të betohet. Ka me hadith pejgamberit Allahut azza wa jall, siç e thekë Ibn Omeri për njeriu kur e dëgjoi kur tha pasha qabën, ai tha e kam dëgjuar pejgamberin tha mos u betohet diçka tjetër jashtë Allahut azza wa jall, sepse e kam dëgjuar pejgamberin Allahut duke thënë kush betohet jashtë Allahun, thotë ka bo kufër ose ka bo shirk. Me një transmetim tjetër thotë pejgamberi Allahut azza wa jall se Allah azza wa jall u ka ndaluar që të betoheni në baballar tuaj, sepse ka pas për atyre që janë betuar në baballar, edhe i ka thirr dhe i ka thonë Allahu ju ka ndaluar që të betoheni në baballar tuaj, kush betohet le të betohet në Allahun ose le të hesht. Pejgamberi Allahut thotë kush betohet në amanetin nuk është prej nesh. Nuk është prej nesh. Amanet në besë, në prindër, në fëmijë, në pasuri, në çdo gjë tjetër nuk lejohet që të betohet përveç se në Allahun, cilësitë e tij edhe në librin e tij. E do thotë që nëse betohesh ashtu mirë. Nëse jo, më mirë është heshja se sa betimi. Edhe betimi i shpesh nuk është i preferuar. Nuk është mirë që muslimani ta mësojë gjuhën e tij në vazhdimsi të betohet. Ne jemi muslimanë dhe i besojmë në esencë fjalës, ajo që e thua. Nëse betosh, betimi do thotë që të vërtetohet ajo gjë të cilën ti e ke thënë. Në esencë unë të besoj, mirë po kur kërkohet ajo vërtetësia, kërkohet në raste të veçanta, nuk ka nevojë çdo herë me u betu. Se ka mundsi njeriu që të betohet pastaj rreshëm ose ti mësohet gjuhën e tij që të betohet rreshëm. E do thotë që është mirë që muslimani ta largojë betimin shpesh nga gjuha e tij, sepse betimi në Allahun pastaj sjell gjëra të tjera. Nga gabimet që cekën shpesh është çështja e talakut, betimi në talak. Çfarë do thotë betimi me talak?
Do thotë që njeriu thotë, nëse unë nuk e baj një gjë të tillë, thotë unë kam për me lishu gruën time. Shikone, me thonë kështu e lishot gruën, nëse nuk e ban, shkoj. E pate, s'ka loj. Në çështjen e talakut nuk ka loj. Mos mësot ndonjëri në gjuhën e tij me thonë ti shoh, se e lishon. Qoftë e loj, qoftë e seriozitet. Nuk ka loj me talakin. Mi thon gruajës, e lishumi është. Mi thon gruajës, shko te baba, me një jetë talakit, divorcit, e lishumi është. Prandaj kujdes. Mos shkat ka fal gruaja në këtë rast. Ajo të shtëpia rri, ti i zon me dikant jashtë, atje betosh, edhe e vendos kush talakin e gruajës. Shka ka lidhje gruaja ato në interat e mirë në shtëpi. Shka e shkreta kur gjë nuk ka bo hiç. E do lidh talakin tan me me punë kur është me punë dunjos. E do thotë që talaki duhet më largu prej gojës. Nuk duhet që shqiptohet. Shqiptimi i saj do të thotë menjëherë automatikisht divorci i saj. Nëse është fjalë e qartë që ajo don divorc, sikur se ti shoh ose divorcon ose ndava. Nëse është fjalë që ajo don do thotë jo fjalë direkte, fjalë indirekte, sikur se shkon te baba ose shkon te vllavi ose do thotë diçka tjetër, atëherë të barret niyeti i njeriu. E këtu do thotë shikoj, nëse ki pas niyet me lishu, shkoj, u lishu. Nëse jo, atëherë do thotë bën. Mirë, po kjo është rrezik. Po ashtu do thotë ndalohet për me i thonë një njeriu i cili është munafik, i cili është hipokrit, mi thon zotri, ose zotria im, padroni im. Njeriu i cili është munafik, i cili është hipokrit, ndalohet për me i thonë zotria im, ose padroni im. Ka ardhur një ditë pejgamberit Allahut ku thotë mos i thuaj hipokritit, munafikit zotri, sepse edhe nëse është ashtu, thotë vetëm se e zemrot ose e zemroni Zotin tuaj. Pse? Për arsye se ti kur i thu atij zotri, kjo është lloj madhrimi. Madhrimi nuk i takon munafikit, madhrimi i takon Allahut azza wa jall. E do thotë që në këtë rast kur i thu munafikit, munafiki është njeriu më i ligë tek Allahu azza wa jall. Allahu nuk e don atë njeri, e te e ngrit, e madhron, edhe i thu do thotë që ti kam padron, se i gjiri do thotë ai zotria im, padroni im, munafikit nuk i thuhet. E do thotë i largohesh. I thu do thotë me emër tjetër, kryesori nuk i thu do thotë ashtu. Dalohet sharja e kohës. Sharja e kohës si mund që të shatë koha? Shatë, dukush e shanë. E shanë do thotë me fjalë ose direkt, që lutu një sharje, ose do thotë në fjalë indirekte. Allah azza wa jall me një hadith që pejgamberi Allah të transmeton në hadith kursi. Allah azza wa jall thotë i biri Ademit po më fyen, po e shan kohën, unë jam koha. Allah thot i biri Ademit po më fyen, po e shan kohën, unë jam koha. Dhe thot unë, ose dorën time është çështja. Unë e sjell ndryshimin, unë e sjell ndryshimin e natës edhe ditës. Allahu e ndryshon. Koha si është nxehtë, Allahu ta ban ftoft. Nuk ka nevojë pse kështu, çka është kështu, pse koha kështu, ose u prish koha. Koha nuk prishet. Mund që thosh koha u ndryshu. Koha ba ftoft. Pastaj mu përzin çështjet pse Allahu neve kështu, pse Allahu kështu, kjo është punë ime, jo t'ja bëj kujt është. Kjo është punë Allahut azza wa jall. Koha vjen ashtu siç do Allahu azza wa jall. Allahu e di se pse. Mund që ndikojnë gjunat, mund që ndikojnë realiteti i njerëzve që ndodh në mesin e tyre, mirë po kjo nuk është punë jonë, kjo është punë Allahut azza wa jall. E do thotë që besimtari duhet që çdo stin e ka bukurinë e vet, çdo stin e ka mirësinë e vet, çdo stin e ka rahmetin e vet. Merrni shikoj verën, merrni shikoj pranverën, vjeshtën, dimni se cila e ka bukurinë e vet, se cila e ka mirësinë e vet, edhe se cila vjen me begatinë e vet. E prandaj besimtari është mirë që pajtohet me saktimin e Allahut, mos përzit çështje që nuk i takojnë atij të largohet, sharjes kohës për arsye se Allah thotë që unë jam koha dhe përfund. Fjala do thotë me thon haram qoftë mbi ty, ose nëse e bën këtë haram e pas, nëse e bën një gjë të tillë haram e ki. Të na shpesh përdoret si fjalë, haram e ki. Nëse e bën haram e ki. Nëse se ban haram e ki. Kjo s'ka lidhje me se Allah dhe haram janë caktuar prej anës Allahut. Unë e ti s'ka mundësi me caktuar Allahin haramin. Nuk mundem me ndalu nisen që Allah e ka leju. Edhe nuk mund për me leju nisen që Allah e ka ndalu. Unë s'muj për me leju do kujt me ndalu, nëse Allah nuk e ka leju se pejgamberi i tij. E do thotë që këto fjalë duhet që të largohen, sepse halal dhe harami nuk i takon njeriu. Halal dhe harami takon vetëm se Allahu azza wa jall. Ligjërimi i tyre është dorën e Allahut. E ti mundesh vetëm se thjesht për me zbatuar, mi tregu a është halal apo është haram, edhe do të më kryej çështën.
Këto ishin do të thotë disa gjëra që ndaliden me etikën e të folurit, me këtë do të përfundoj etikën e të folurit e me lenin Allahut e vazhdojmë ligjëratën nash me etikën e ngrënjes edhe pirjes, e lutem Allahun azza wa jall që Allahu na mëshiron dhe lutem Allahun që Allahu gjuhën tonë ta ruan dhe ta përmirëson dhe lutem Allahun që ta bën nga ata që përmendin Allahun më shpesh dhe në vazhdimsi dhe pa u ndal dhe mos na bëjnë nga ata që i përmendin njerëzit ose përmendin gjëra që nuk na bëjnë dobi fare as në dunjën as në ahiretin ton. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.